Alhamdulillahi wa kafa, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Mustafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falënderimin të si takojmë vetëm Allah subhana, ata e losë ati për gjohëm që të ravdrej dhe të begoj dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, familjen, shokët dhe gjithë umetin e ti të vazhgjatur. Të ndërë vëllezër dhe motra, përpjekjet e njerëzve për të zbërthy dhe për studiu fen janë përpjekje që kalojnë me metodologji të ndryshme. Saksisht në takimet e kaluara vetë kemi përmendur dhe kemi zënë në gojë disa herë metoda dhe mënyra dhe korniza hulumtuese se si njerëzit i qasin studimet të fesë. Një prej formave dhe rrugtimeve studiuese është edhe ajo që të shohësh prej tek feja jote se si njerëz të arsyeshëm të feve të tjera, se si ata e shohin fen tënde ose si e vlerësojnë apo edhe se si e spikosin diçka e cila u ka rënë në sy. Ndoshta si musliman mund ta vlerësosh një vlerë të islamit edhe ta çmosh, por ndoshta asnjëherë nuk e kishe menduar nëse nuk e kishe pa edhe nga një këndvështrim tjetër se si e sheh dikush tjetër. Dhe këtu kam arsyeën dhe marr shkas për të cituar dikë prej njerëzve të arsyeshëm të feve të tjera, saktësisht dikë prej hebrejve, që sigurisht e ka transmetuar Imam Taberiu dhe të tjerë. Hebrejt kishin ardhur tek Omeri radiallahu anhu një herë dhe i kishin thënë kësaj: "Innakum taqrauna ayatan la unzilat fina latakhadnaha aida." Jo shton Omerit nga ana e hebrejve, ju e lexoni një ajet, ju e keni një ajet, juve në fen dhe në proklamatën e juaj e keni një verset të besimit, një ajet kuranor, i cili ajet po që se të na kishte zbritur neve, do të thonë komunitetit hebrej, ne atë ditë që kishte zbrit ky ajet do ta kishim marrë ditë feste. Do të thonë, as do të thonë një e madhe, as do të thonë një kuptim plotë, as shumë gërthën në vetë ky ajet kuptime madhështore, saqë ky që nuk i beson këtij ajetit, po mahnitet nga domethënia e ajetit, thotë po që se të kishte qenë ky ajet tek feja jon, ne do ta kishim marrë atë ditë për festë. Dhe Omeri radiallahu anhu thotë e di për cilën ajet, saktësisht e di kur ka zbrit, e di në çfarë gjendje ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam teksa ka zbritur ky ajet, dhe është fjala për ajetin kuranor ku thotë Allah subhana: "El-yawma akmaltu lakum dinakum." Sot unë ju kam kompletuar juve fen tuaj. Do të thonë feja juaj nuk është një fe e mangët, është e kompletuar. Do të thonë çdo aspekt e përshkon dhe e përshkruan këtë fe, do thot kompletimi dhe përsosëria, sikur se thot Allahu: "Atmamtu aleikum ni'mati", dhe ua kam përkryer juve begatin time që ua kam dërguar profetin, ua kam zbritur në shpallje në kështu me radhë, "Wa raditu lakum al-islam dina", dhe jam i kënaqur dhe i pajtuar që për juve fetjet feja islame. Saktësisht Islami duke qenë kësaj, duke qenë një mirësi e përkryer e Zotit, duke qenë një shpallje e përsosur e Zotit dhe duke qenë një fe e kompletume, përbën një sistem dhe përbën një rregullore e cila përfshin çdo porë të jetës dhe e kemi obligim t'i referohemi për herë. Saktësisht thot Allahu i Madhërisht: "Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'ur rasula wa ulil amri minkum." O ju që keni besu, bindjuni Allahut, bindjuni të dërguarit të tij dhe bindjuni prijesve tuaj. "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Nëse ju e keni një mospajtim mes vete, jeni të jo në një zë rreth një çështje caktuar, nuk keni unifikim të mendimit rreth një çështje, keni një konflikt mes vete. Thotë nëse ju keni një mosmarrëveshje mes vete, atëherë kthehuni Kuranit edhe Sunetit, kthehuni Allahut dhe kthehuni të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Kthehuni Allahut dhe të dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ftesë dhe kjo urdhëresë kuranore që më referua dhe më kthy Kuranit edhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për çdo situatë. A nuk është një tregues që Allah subhanahu wa taala po na garanton që kurdo që ju ktheheni, keni me gjetë përgjigjen, keni me gjetë shpjegimin, keni me gjetë verdiktin, keni me gjetën shpjegimin përkatës për atë situatë. Domethënë, Kurani nuk është domethënë thjesht një ligj edhe një rregullore edhe një sistem që ka të bëjë vetëm me ato që i ka trajtuar. Mirë po, më shumë se sa kaq, ka të bëjë edhe me ligjet dhe legjislacionin, po edhe me krejt gamën e normativës islame, që kurdo edhe pas 1000 vitesh, edhe pas 2 mileniumeve, kushdo që i referohet Kuranit edhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka me e gjetën shpjegimin edhe zgjidhjen për një diçka që e ka domethënë një konflikt ose një mosmarrëveshje ose domethënë mu përcaktuar për një temë. Kështu që për çdo gjë që i kthehesh edhe i referohesh Kuranit, ke me gjetën shpjegimin. Mirë, por për çfarë shpjegimi është fjala? Thot Allah subhanahu: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Me të vërtetë, ky Kur'an udhëzon dhe jep shpjegimet më të drejta.
udhëzon për të e cila është më e saktë, ajo që është më korrektja, edhe që është domethënë më e drejta. Saktësisht më e drejta në çka? Domethënë Kurani udhëzon në atë që është më e drejta, më e sakta, më e duhura. Në çka? Përfitimi i njerëzve zakonisht për këtë azi me këtë ka të bëjë me adhurimet, ka të bëjë me fetarin, ka të bëjë me pjesën shpirtërore. Mirë për realisht, Kurani, legjislacioni i fesë Allah subhanahu wa taala, rregullorat e fesë, normativa e Islamit udhëzon për më të mirën, më të drejtën, më të saktën për gjithçka. Dhe jo vetëm për pjesën e shpirtërorës, jo vetëm për pjesën që ka të bëjë me lidhjen e robit mes tij dhe Allahut. Përfitimi i zakonshëm dhe më i shpeshtë i njerëzve jashtë fesë, për fen, është që feja është ai reni dhe sistemi që rregullon raportet shpirtërore dhe rregullon pjesën që ka të bëjë të lidhjes së robit me Zotin e tij. Mirë po, realisht e vërteta është që Islami, feja e vërtetë Allahu te barekuhu teala, rregullon gjithçka të jetës së njeriut. Thot Allah subhana, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah." Thot me përpjekjet e tua dhe me udhëzimin tënd, përpiqu ta fitosh jetën e amshimit. Përpiqu ta fitosh jetën e amshimit. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mirë po kur asnjëherë mos e harro pjesën tënde të jetës së kësaj bote. Mos e harro atë që duhet ta bësh në këtë jetë. Saktësisht përpiqu me fitu ahiretin, përpiqu me bë më të mirën për me fitu xhenetin, mirë po bëja më të mirën për ta jetuar jetën e kësaj botës në kornizat e fesë Allah subhanahu wa taala. Ndaj, prej bukurive të Islamit që sonte kemi trajtuar me lenë Allah subhanahu wa taala, janë tri bukuri që konsideroj që do të përpiqem me bën një pasqyrim për mbledhës, edhe pse këtu janë tema të gjona, realisht është shumë përpjekje modeste, përpjekja me i përmbyll këto me një ligjërat, mirë po megjithatë janë të shpresoj të mjaftueshme. Është domethënë bukuria e kompletimit, e përkryerjes, që është prej bukurive që nuk e ka asnjë fe. Pastaj është bukuria e gjithanshmërisë, bukuria që Islami ka prek edhe ka trajtuar dhe ka ligjvën rregulla dhe norma për çdo pjesë të jetës, domethënë nuk është fe që ka të bëjë vetëm me aspektin shpirtëror, edhe treta ka të bëjë me bukurinë e ekuilibrit. Domethënë, gjithçka jo vetëm që është e përkryer, jo që është e gjithanshme, mirë po është edhe domethënë e ekuilibruar. Po fillojmë me dy vlerat e para, për arsye të parafërsisë së tyre, sepse me që është e kompletuar i bie që domethënë e ka dhe të shpjeguar, ka dhënë shpjegimin për gjithçka. Thot Allah subhana, "Wa nazzalna 'alayka al-kitaba tibyana likulli shay." Ne të kemi zbritur ty librin, o Muhammed, o profet, ne ty të kemi zbritur librin i cili është shpjegim për gjithçka. I cili është shpjegim për gjithçka. Do thotë për gjithçka që ka të bëjë në jetën tënde private, për gjithçka që ka të bëjë me jetën sociale, për gjithçka që ka të bëjë me aspektin të ekonomisë tënde, aspektet shpirtërore tënde, gjithçka normativa e përgjithshme është në librin e Allahut subhanahu wa taala, thot Allah taala, "Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila." Dhe gjithçka e kemi shpjeguar në hollësi. Saktësisht, hollësitë që Allah subhanahu wa taala i përmend janë hollësitë të cilat vijnë në saj të normativës së përgjithshme që Allah subhanahu wa taala ka shpallur në Kur'an, sikurse thot Allah, "Ma farratna fil kitabi min shay." Nuk kemi lënë të mangët diçka në këtë libër, saktësisht shpjegimin që duhet njerëzve prej të se si rregullohet familja, deri se si rregullohet rrugtimi i tyre drejt fitimit të xhenetit, gjithçka e kemi shpjeguar në Kur'an. A është kjo vetëm te Kurani? Jo, domethënë Kurani po edhe suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka këtë domethënie, saktësisht kumtesa profetike ka ardhur edhe ajo me plotësinë e vet. Domethënë nuk është kumtesë e mangët. Nuk ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëse e ka kumtuar atë që është dashur ta kumtoj, na e ka shpjeguar që është dashur me na shpjegu, na e ka vizatuar kushtimisht thon rrugën e saktë dhe të drejtë për gjithçka dhe na ka lënë në qartësinë më të madhe, saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë qartësi ka thonë që natë është sikurse dita. Do të thonë është një qartësi e madhe. Shani Imam Ahmedi Muslimi për Abdullah ibn Amrit, indur Allah sallallahu alaihi wasallam ka thonë, "Inhu lam yakun nabiyyun qabli ila kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairin ma ya'lamuhu lahum wa yunzira lahum sharra ma ya'lamuhu lahum." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot cili do profet që ka qenë përpara meje, e ka pasur për obligim, e ka pasur për detyrë, i ka takuar si barrë që
ta udhëzoj umetin e tij, ta udhëzoj popullin e tij, ti udhëzoj udhëtarët e vet për më të mirën që e ka ditur, edhe ti paralajmëroj për të keqen që e ka ditur. Domethënë, çka do e mirë që mund të më kon, vetë se na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe çka do e keqe që duhet me pas kujdes edhe më rujt, vetë se na ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shënima Muslimi prej Selmanit radiallahu anhu se dikush kishte ardhur prej antarëve të feve të tjera dhe i kishte thonë kësaj: Qad allamakum nabiyukum kull shay'in hatta al-qira'a. Thot vërtet i dërguari juaj u paska mësua juve çdo normë, çdo rregull, çdo parim. Madje u paska folë, u paska mësua juve edhe për rregullat e pastrimit pas kryerjes së nevojave fiziologjike. I thot po. E vërtet është, thot Selmani. Dhe nuk e merr këtë si ofendim, përkundazi e merr si lavdat. Do thot ndërhyrja e fesë në çdo detaj të jetës, edhe të detajet e pastërtisë, për neve përbën krenari. Dhe kësaj Selmani jo vetëm që i thot po, madje i tregon thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka urdhëruar që mos kthehemi ka kible teksa jemi duke kryer, domethënë nevoja fiziologjike, dhe i përmend disa norma të tjera. Shënon Imam Buhariu Muslimi pe Hudhaifës radhiyallahu anhu, thot Hudhaifja, laqad khatabana an-nabiy sallallahu alajhi wasallam khutba. Thot njerë, thot i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam na mbajti neve një ligjërat, një fjalim. Thot ma taraka fiha shay'an ila qiyam as-sa'ati illa dhakara. Nuk ngele diçka që ka menduar deri sa të ndodhë kiameti, vetë na ka përmend. Thot alimahu man alima wa jahila man jahila. E diti kush e diti, kushdo që nuk e di edhe nuk e di, me po thot neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na i ka treguar gjithçka prej temave të mëdha, gjithçka prej dijeve të rëndësishme që duhet mi ditë deri në ditën e fundit. Sigurisht shënon Imam Buhariu, mirë po jo si hadith me kriteriumin e vet, mirë po si hadith me muallaq, mirë po duke nënkuptuar që hadithi është sahih prej Tariq ibn Shihabit, që Omer radiallahu anhu pas ka thonë: Qama fina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam maqaman fa akhbarana an badil al-khalq. Thot njëherë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u ngrit për të na ligjëruar edhe për të na folur, edhe tha na tregoi për fillimin e krijimit, se si ka qenë krijimi në herën e parë. Thot hatta dakhala ahlul jannati manazilahum wa ahlun nari manazilahum. Thot na tregoi prej të fillimi i krijimit deri në atë ditë kur banorët e xhenetit kanë me hyrë në xhenet edhe banorët e zjarrit kanë me hyrë në xhenem. Domethënë çdo detaj, çdo temë të rëndësishme, çdo kapitull që duhet me ditë prej të fillimi i krijimit deri në fund, edhe krejt normën e jetës edhe të legjislacionit islam, thot në i tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: hafidha dhalika man hafidha wa nasiya man nasiya. Thot pa më parasysh kush e mojti men apo kush e harroi, megjithatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve ne ka treguar të gjitha. Saktësisht kjo është e vërteta. Islami është fe e kompletuar, por që ka ligjësu normë edhe ligj edhe etikë, edhe rën për çdo aspekt të jetës. Domethënë, prej të martesa edhe divorci, edhe normat e bashkësisë, po pastaj deri tek trashëgimia edhe ndarja e pasurisë pas vdekjes, po madje edhe normat dhe rregullat e fëmijësisë. Sikundër që madje ka mori rregullash vetëm për etikën e të ushqyerit dhe pijes, po edhe mos flasmi për aspektet që kanë të bëjnë me gjykimin dhe me sundimin, sikundër që ka të bëjë me aspektet e ndryshme të jetës, se si mbarvihet jeta dhe madje deri te kodi penal, po edhe se si nënshkruhen marrëveshjet dhe se si mirëmbahen ato, dhe se si shpaguhen dëme dhe se si shpaguhen palët e dëmtuara, po edhe dispozitat e ekonomisë dhe të kamatës, po edhe të shitblerjes, edhe madje edhe të ambientit dhe të kosmosit. Gjithçka ka ajet apo ka hadith që e ka trajtuar. Ndaj Islami nuk është thjesht religjion, ndaj shpesh tendenca për ta trajtuar Islamin si religjion është tendencë e dobët. Madje është tendencë edhe jo ferr për arsye se edhe njohësit e Islamit, po që nuk janë musliman, e dinë që Islami është fe e cila do thotë nuk është fe e izolimit, nuk është fe e ishullit, nuk është fe e mbylljes përmbrana kultit dhe përmbrana objektit fetar. Është fe e hapun për çdo aspekt të jetës. E kam parasysh që shpesh tendenca për me trajtu Islamin si religjion është tendencë pikërisht për ta barazuar me fetë e tjera, po kjo nuk është domethënë e drejtë. Jo pse Islami është feja jon, po nuk është e drejtë për arsye se është e përbotshme, dihet
botnisht që Islami domethënë është feja e cila ka renin e vet, prej te familja deri te shteti, prej te adhurimi deri te ndërtimi i shoqërisë dhe i qytetërimit. Na pëlqeu ose na pëlqeu, kjo është realiteti. E pastaj ti kur do me u marr me Islamin, qoftë prej jashtë, qoftë prej mrena, duhet miresh ashtu sikur që është, jo ashtu sikur se ti domethënë dëshiron. Reni dhe sistemi dhe legjislacioni i Islamit është dritë për njeriu në çdo aspekt të jetës. Thot Allah subhanahu wa man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharij minha. Thot nuk mund të më barazu dikush i cili është duke ecur në errësirë. Nuk mund të më barazu dikush i cili është në errësirët e jetës, nuk e ka një udhëzues, nuk e ka një dritë udhëzuese, me atë i cili ishte i vdekur e pastaj na ngjallën me të vërtetat e Islamit dhe me dritën e Kuranit dhe Sunetit, dhe ne fetarin dhe mësimet fetare ja bëm dritë që ecë mesin e njerëzve. Kështu që për cilën do temë, një fetar musliman i cili është i ndriçuar me fe, s'do mend që ajo është hec me një dritë që i mungon të tjerë. Saksisht njerëzit ndoshta në bazë të dërgjegjes tyne dhe kulturës tyne mund ta rregullojnë se si i bie një bashkësi, mund ta rregullojnë se si i bie një prindërim. Mirpo këto nuk janë të rregulluara absolutisht, do thotë jashtë fejes. Domthon asnjë subjekt, asnjë realitet, asnjë diçka nuk pretendon që e ka rregulluar që i bë prindërimi i mirë. Nuk e ka rregulluar se si i bë bashkësia e mirë. Ne duke folur se si i bie me norma, jo se si i bie me pretendime dhe me fjalime. I vetmi që vjen edhe godet me vendimet e veta për ta përcaktuar ç'i bie, është domethënë feja Allahu subhanahu wa taala, ndaj cilën do kapitull tjetër që e mendon, Islami e ka përkryer edhe kapitullin, jo vetëm që është i përkryer në tërësi, madje edhe përmëna kapitullit është domethënë shumë i gjerë edhe shumë i përkryer. Për shembull, nëse e morëm me fjalabia për shembull konceptin e moralit. Koncepti i moralit të shumë njerëz është thjesht një koncept letrar që është më shumë për proverba dhe për të shitur si me vlerë, por realisht domethënë Islami është një realitet shumë kompleks, ka shumë detaje, ka shumë rregulla, ka shumë norma, ka moral në familje, ka moral në shoqëni, ka moral në xhami, ka moral në punë, domethënë shumë koncept i gjon. Madje Allah subhanahu wa taala në Kur'an kur e denoncon mosbesimin, nuk e lë vetëm denoncimin për mosbesimin, madje përbëriti e denoncon edhe do thotë aspektet që kanë të bëjnë me mungesën e moralit. Thot Allah subhanahu ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din, ai ki pati i cili përgënjeshtron ditën e gjykimit, ai ki pati i cili ka probleme besimin, thot fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ky është pikërisht ai i cili e shtyn me dhunë jetimin. Thot wala yahuddu ala ta'am al-miskin, edhe nuk nxit njerëzit që me ushqy të varfër, domethënë i mungon koncepti i solidaritetit. Saksisht pasi që po denoncohet problemi i besimit, përbri këtij denoncimi po denoncohet edhe problemi domethënë i moralit. Dhe gjithanshmëria e Islamit nuk ka të bëjë vetëm me gjithë përfshirjen e aspekteve të jetës, po edhe ka të bëjë me atë pjesën që Islami është dërguar edhe është kumtuar domethënë gjithë popujve. Thot Allah subhanahu wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Ti o profet kemi dërguar përgëzues dhe paralajmërues për gjithë njerëzit. Domethënë nuk është feja e cila i dedikohet një populli të caktuar apo një race apo një realiteti kulturor, sikurse është Imam Ahmedi që albani të hadithin sahih për Abu Said al-Khudriyut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna rabbakum wahid wa aba'ukum wahid. Thot Zoti juaj është një, është Allah subhanahu wa taala. Po edhe prindi juaj i parë është një që është domethënë Ademi alayhis salam. Thot wala fadla li arabiyyin ala ajami, dhe një arab nuk ka ndonjë vlerë kundrejt një jo arabit. Wala li ajamiyin ala arabi, dhe një jo arab nuk ka ndonjë vlerë kundrejt një arabi. Thot wala ahmara ala aswad wala aswada ala ahmar illa bittaqwa, dhe racat nuk kanë vlerë kundrejt racave të tjera vetëse domethënë me devotshmëri dhe me përkushtim te Allahu subhanahu wa taala. Kështu që Islami është fe e kompletuar dhe gjithë përfshirëse në rregullat, ligjet dhe e dedikuar për gjithë njerëzit. Një shikim ferr, i cili do studiues, i cili analizon Islamin, do e mos nëse ka me analizu me të tjerët, qoftë me fet apo me ligjet e fabrikuara dhe sistemet e fabrikuara nga njerëzit, ka me gjetë që Islami ka 4 veçanti shumë të theksuara, të cilat të tjerë ju mungojnë në plotësi.
veçantia e parë që ka Islami dhe e cilat të tjera i mungon në plotësi është domethënë el-kemal. Islami është fe e kompletuar. Domethënë, fetë e tjera për shembull e kanë rregulluar fuqishëm ndoshta në shumë aspekte, po i mungon fjala për shembull sistemi shpirtëror, ose disa të tjera i mungon sistemi familjar, ose disa të tjera për shembull sistemi shoqëror. Domethënë diçka ju mungon. Feja e cila e ka çdo kapitull të jetës, çdo kapitull të fesë, çdo kapitull të mendimit, çdo kapitull të filozofisë, është vetëm domethënë feja Allahu subhanahu wa taala. E dyta është domethënë lartësia dhe ngritja. Domethënë gjithë të tjerat e kanë një përcaktim të poshtëm, një përcaktim të njerëzor. Kuptimin për shembull vën një ligj me një fe, po aty vendos kleri, ndërkësh këtu nuk ka diçka të tillë. Domethënë gjithçka e cila është e vërtet, edhe është definitiv, edhe është fe me plotësinë e fjalës në Islam, është vetëm prej Allahu subhanahu wa taala dhe kombëtesës profetike. Saktësisht, lartësinë dhe ngritjen që e kanë dispozitat e Islamit dhe përcaktimet e Islamit nuk e ka asnjë fe domethënë tjetër. Dhe e treta dhe parafundit është domethënë përhershmëria. Do thotë nëse analizohen ligjet e Islamit, sidomos nëse analizohen edhe në kohëzgjatjen e jetësimit të tyne, nuk ka një diçka, nuk ka një realitet, nuk ka një ideologji, nuk ka një fe, e cila domethënë ka jetuar kështu gat, edhe ka qenë e përshtatshme, edhe ju ka përshtatur çdo kohë, edhe në çdo kohë njerëzit e ndjejnë freskinë e saj. Domethënë, nuk ka fjalabi për shembull sot dikush i cili adhuron Allahun subhanuhu teala dhe jeton me ligjet e Allahut dhe jeton me rregullat e Islamit, edhe të mos e ndjej përshtatshmërinë e këtyre dispozitave sikurse të ishin shpallur para pak muajsh. Saktësisht e ruan Islami përhershmërinë e vet, për arsye se domethënë është shpallur prej Zotit të gjithdijshëm dhe veçantia e katërt e cila u mungon feve të tjera. Islami ka shumë të spikatën, e që është vlera e tretë që po e trajtojmë në këtë ligjat, është ekuilibri. Saktësisht, Islami është fe shumë e ekuilibruar. Domethënë nuk ka asnjë aspekt që e mund tjetrin duke i bërë dëm një aspekti tjetër së njëjtë. Thot Allahu subhanahu dinan qiyama. Kjo është një fe e balancuar, e ekuilibruar, saktësisht është fe e cila domethënë e ruan balancin në vlera. Thot Allahu subhanahu kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ju kemi bërë një ummet mesatar, të ekuilibruar, të drejtë. Në secilës punë, secilët send, secilët aspekt e jepni hakun atë sa duhet, edhe nuk e peshoni një anë duke i bërë dëm domethënë pjesës tjetër, sikurse e cituam pak më herët ajetin wala tansa nasibaka min ad-dunya, dhe ti mos heq dorë dhe mos e harro atë pjesën e jetës tonë. Domethënë përkushton adhurime, përkushtohu për me fituar xhenetin, mirë megjithatë përkushtohu për mirëqenien tonë në këtë jetë edhe për rregullat e tua të jetës. Për shembull thotë Allahu subhanahu wa taala teksa na tregon rregullën e ekuilibrimit, thotë wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kull al-bast. Thotë mos e tërhiq dorën tënde deri thuajse në qafë nga kooperacia, pas mos e lësho dorën domethënë që më dhon krejt pasunin. Domethënë gjeni domethënë në mes, ose Allah subhanahu wa taala ku i lavdron domethënë njerëzit që janë të ekuilibruar në dhënje, në bujari, thotë walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Janë robërit e mirë ata të cilët japin, janë njerëz bujar, mirë po kur japin nuk ja teprojnë, po edhe nuk ngurojnë me dhon ku duhet dhe e gjejnë një farmesi të, domethënë të ekuilibruar. Dhe ndoshta për shembull më të thjeshtë për me kuptuar ekuilibrin që ka Islami është edhe ndalimi i murgërisë. Në Islam nuk lejohet domethënë murgëria, as nuk lavdërohet kuptimin që edhe sikur dikush me vetë iniciativë të vetë flijoj për një asketizëm të këtij, nuk është domethënë i lavdruar, saktësisht madje mund të jetë edhe ashpër i qortueshëm për arsye sepse është larg modelit që e kalon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ndaj kur ka ardhur dikush te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe dikush ka thonë nuk do të martohem, ai tjetri ka thonë nuk do të bëj xhum, ai tjetri ka thonë nuk do të ndalem sa agjëruarin, kuptimin që kena më përkushtuar shumë në adhurim. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë se kjo është me dal prej rrugës sime, në kuptimin që rruga drejt në cilën e kalon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është rruga e cila ka përkushtim për ahiretin, po ka edhe shijem të kësaj jete, ka përkushtim për të fituar sa më shumë shkallë dhe grada në jetën e mëshimit, po edhe ka përpjekje për me bëj jetën sa më të mirë, domethënë në këtë dynjë. Dhe këtë kjo fe që ka këto vlera, ka vlerën e kompletimit, vlerën e gjithëpërfshirjes dhe vlerën e ekuilibrimit, e ka vlerën e shtuar që është domethënë në veçantia e tij, që është domethënë fe e garantuar.
e garantuar për Allahu subhanahu wa taala që krejt to që u përmendën, domethënë janë garantuar, nuk ndryshojnë asnjëherë. Prandaj domethënë është feja e kompletuar sepse shkaku i garancionit që Zoti e jep që nuk mundet me ndryshu kurkush, i përshtatet çdo kohë është gjithëpërfshirëse në çdo situatë, edhe është e ekuilibruar për çdo realitet, thot Allah subhanahu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbritur Kur'anin, kemi zbritur këtë burim të legjislacionit islam dhe ne do të jemi ata të cilët domethënë kemi me rujt, sikundër që ky sistem i përkryer për herë është vetëm për të mirën e njerëzit dhe asnjëherë nuk është i dedikuar në një formë që kishte më i bë dëm njerëzit. Saktësisht, thot Allah subhanahu, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu dhulman lil alamin. Thot këto ajete, këto rregulla, këto norma janë që jemi të zbritën me të vërtetën, domethënë përbëjnë të drejtën, përbëjnë të saktën dhe përbëjnë të duhurën dhe ne nuk i bëjmë krijesave dëm. Domethënë Allahu nuk e ngarkon krijesën me diçka ose nuk e fton për diçka e cila do të kishte qenë në kundër tij apo në dëm të tij. Dhe duke i pasur në konsiderat krejt këto domethënie, që Islami është i kompletuar, Islami është gjithëpërfshirës, Islami është i ekuilibruar, Islami është i garantuar, Islami është domethënë në të mirën e njerëzit, duke qenë kjo fe kësaj e kompletuar, e ka diskursin shumë të ashpër ndaj sajesave në fe. Domethënë bidati dhe shpikjet në fe janë të ndaluara në Islam, pikërisht një prej arsyeve pse janë të ndaluara, sepse kompetenca e shpalljes është e Zotit dhe kumtimi është detyrë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i dua Allah sallallahu alajhi wasallam ka kryer detyrën. Allahu e ka dërguar me kumtesë dhe ai e ka kumtu dhe çka ka këtu më shtu, çka ka këtu me u plotsu. Saktësisht çka mundet më plotsu, diçka e plotsuar, çka mundet më kompletu, diçka e kompletuar. Saktësisht Islami është kompletu dhe prandaj domethënë sajesat në Islam shihen si shumë të tendencioze dhe shumë të rrezikshme. Thot Allah subhanahu, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. A mos kanë ata ligjvënës dhe ligjërues të tjerë krahas Allahut? A mos kanë ata dikë që u vë ligj atyre krahas Allahut subhanahu wa taala dhe të sjellin tek ata ligj dhe fe diçka që nuk e ka bë domethënë në Zotin. Domethënë ti thuash diçka fe, do të jetë diçka që ka shpall Allahu apo e ka kumtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikurse është në Imam Buhariu Muslimi për Aishës radhiyallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Kushdo që në fen ton, këtë çështjen ton, bëhet diçka e cila nuk është e Islamit, domethënë është një sajesë dhe një prurje, le ta dihet që domethënë refuzuar, nuk ka domethënë kompromis për me pranu. Përfund, kur thot Allah subhanahu wa taala, "Inna ad-dina inda Allahi al-Islam", feja e pranuar tek Allahu është Islami, është ky Islam. Islami kompletuar, Islami gjithëpërfshirës, Islami i ekuilibruar, Islami i garantuar, Islami që nuk është ndëm të njerëzve. Dhe realisht ne besojmë në këtë Islam. Dhe ftesa e njerëzve, ftesa që ja drejtojmë njerëzve është marrë te kjo fe. Jo domethënë te kuptimet e ngushta të njerëzve dhe jo në bllokimet e sekteve dhe jo në përcaktimet e kota të grupeve të njerëzve, më po në këtë gjendësi të Islamit, në këtë vërtet absolute të Islamit dhe realisht domethënë Islami është thirrje për me jetu me Allahun subhanahu wa taala dhe gjithherë kur Allahu subhanahu wa taala garanton nëpërmjet Kuranit dhe nëpërmjet kumtesës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur garanton që rregullohet jeta me Allahun subhanahu wa taala, atëherë i bie që edhe jeta jon të jetë për Allahun subhanahu wa taala. Thot Allah azza wa jall, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuaj namazin jam, sakrificat e mia, jeta jeme dhe vdekja jeme, gjitha janë për Allahun, Zotin e botave. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahu nuk ka donjë ortak dhe unë jam urdhëruar kësaj që ta adhuroj vetëm Allahun subhanahu wa taala dhe unë jam i pari që i nënshtrohem kësaj të vërtetë. I nënshtrohem të vërtetës së tauhidit, i nënshtrohem në Islamin i cili është domethënë gjithëpërfshirës, i cili ta rregullon jetën dhe rrjedhimisht i bie që e gjithë jeta të jetë për Allahun subhanahu wa taala. Një prej krizave të njerëzve në kohën bashkëkohore, madje edhe krizave të vetë muslimanëve, madje edhe krizave të vetë fetarëve, është kriza e ngushtimit të realitetit. Saktësisht e pranon një realitet, mirë po nuk e pranon në gjerësinë e tij. Mirë po e pranon duke ngushtuar, duke modifikuar, duke e parë ashtu siç dëshiron, jo ashtu sikurse është. Për arsye ka shumë musliman që ndoshta pranojnë të bëhen fetarët, i kthejnë Zotit, mirë po ta pranojnë vetëm si një kontratë për rregullimin e fetarisë së tyre për mbrana xhamisë apo për mbrana
akteve të adhurimit, mirë po nuk pranojnë që Islami t'ua rregulloj bashkësinë, Islami t'ua rregulloj bizneset e tyre, Islami t'ua rregulloj punën dhe karrierën e tyre, Islami të rregulloj komunikimet e tyre me njerëzit, Islami të rregulloj përgatitjet e tyre në raportet e ndryshme njerëzore. Saktësisht kjo nuk është ferr, aq më tepër nuk është domethënë diçka e sinqertë në raport me vetë Zotin, sepse Allahu po e quan begati, po e quan nimet kompletimin e Islamit dhe begatinë e tij ndaj nesh dhe kur Allah subhanahu wa taala na paraqet këtë si begati, atëherë bie që ti të jesh i udhëzuar me plot kuptimin e fjalës, i bie që ta pranosh edhe domethënë ndërhyrjen kushtimshtan të Islamit, e që realisht ne nuk e quajmë ndërhyrje, sepse i bie sikurse Islami po vjen prej jashtë, realisht Islami është në territorin e vet. Domethënë kur Islami në ndërhyn, po e vë sërish kushtimshtan, kur ndërhyn jetën tonë, nuk ka ndërhyrës që ne dëshim apo nuk dëshim. Islami ndërhyn sepse është kompetenca e tij për ndërhy në çdo pore të jetës tonë. Lutë Allahun subhanahu wa taala, na bëjë musliman të denj, të përkushtuar ndaj Allahut dhe jesues të denj të fesë së Allahut subhanahu wa taala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.